erdhët në Now, mirëse erdhët në Euronews Albania. Në mesin e skandaleve të një pasnjëshme të qeverisë, opozita po i harxhon energjitë gjetiu. Në vende me demokraci të zhvilluar, rasti i Safet Gjicit, video e rajave apo afera e inceneratorëve do kishin shkundur edhe qeveritë më të forta, por në Shqipëri kjo nuk ndodh. Sali Berisha, fokusin e këtyre ditëve e ka tek dosja e tij e nongratës. Ai u shfaq ditën e djeshme në ambientet e një hoteli në kryeqytet, larg flamujve të Partisë Demokratike, për të vijuar atë që ai e quan betejë personale ndaj qeverisë britanike, e cila e ka skeduar si person të padëshiruar apo si nongrata. Berisha dje njohu publikun shqiptar me përgjigjet e ardhura nga Home Office dhe paralajmëroi një paditë të re për ambasadorin britanik në Shqipëri. Ai gjykon se vendimi për ta shpallur non grata nuk është i bazuar në hetim të mirëfill, prova, fakte apo dokumente, por burime të lidhura direkt apo indirekt me qeverinë. Por çfarë detajesh qëndrojnë dhe nuk qëndrojnë në këtë raport? Ku ndryshon padia ndaj ambasadorit britanik me atë për sekretarin amerikan të shtetit, cila është lidhja reale mes Berishës dhe ish biznesmenit kontravers Fazliç të përmendur në dosje dhe akuzave për korrupsion? Se po vazhdon Berisha betejën me ata që e shpallën non grata, me ndërkombëtarët. A është ky momenti i dur? A mund ta shfrytëzonte më shumë të situatë delikate të qeverisë opozita? Se është kaq e paorganizuar? Këtë do diskutojmë më njëherë pas sikles.